Unë jam shumë dakord me qasjen tuaj në lidhje me ato çfarë ka ndodhur, por ne duhet të jemi realistë. Dhe realiteti është ky, sipas mendimit tim, që sot ke një qeveri ose ke një pushtet i cili në shumë kushe quhen regjim dhe i tillë mund dhe mund të jetë, dhe në krahun ti të ke një opozitë e cila nuk ngrihet vetvetiu, profesor. Ti the, do të thotë që duhet të zgjohet ai kombi, duhet të zgjohet njeriu, duhet të zgjohet protesta brenda vetes. Por ti sot ke një realitet të tipit. Është ai Berisha që ti sapo the që po i bëhet një, po i bëhet një padrejti dhe ti është një produkt i Berishës që quhet Lulzim Basha dhe unë nuk shikoj një dritë në fund të tunelit as për 2025, as për 2030. Ti ke një skenar si si e shikon këtë Shqipërinë e afërm, po them. Unë nuk jam pesimist këtë drejtim se Shqipëria problemi është të reagojnë shpejt, se Shqipëria do reagojë. Do reagojë për arsye se njerëzit u kanë më të hundës. Njerëzit do ta kuptojnë se me ca nacionalizma pervers të papranueshëm as për kombet më miqësore me Shqipërinë kanë mbajtë një përçarje kombëtare në këtë vend jo sot 80 vjet. Dhe unë jam shumë i binur ta kuptoj njerëzit që në të gjitha rajonet e Shqipërisë, krahinat e Shqipërisë, krahina që e ka la tokën me gjak e që e ka psu ma keq e ma, që a shkatruet totalisht e ma keq, as i krahin tjetër Shqipërisë, ka qenë Labria, Vlora, sidoqoftë Vlora është zemra e Labrisë, edhe e mora. Sikurse kënaj ndodhi me tjetën, po edhe në këtë regjim që është monist, sepse nuk ka shumë, pse më sulmon mua profesor? Po mua në rast se më le me Pa i punu, sulmon për ato që thua në tani. rast, në rast se më le me punu në vendin tim, unë t'jap mira vende pune e miliarda euro e dolar për A i ekonominë s'ka e për nevojë për turizmin ato, në vend. profesor? Nuk i do Ska ato. dakord, ja, atëherë çfarë I kemë me mua? gjeneron ndryshe. Atëherë Kjo është çfarë kemë me problemi mua? aty. Por ma beso, edhe në këto 33 vjet, sidomos në këto 10 vjet, i vetmi vend që e ka psu më keq se Vlora nuk ka, sepse zhdukje njerëz e vllavrasjes si atje, Kriminaliteti është shumë i po, lartë. kriminal shumë. Edhe këtu, atë pse fut këtë për çfarë? Pse si lën njerëz me punuar? O profesor, Fëmia në Vlorë Partia Socialiste ka 30 që fiton, o profesor. fëmi Si fëmi që ka keqe atë? jo, 30 vjet i ka. kanë vjedhur votat, s'kan fituar si sand. Ajaj. As në 2021 s'kan fituar si sand, se vota Atëherë po ne, vjedh. profesor, ne jemi keqe atë, o Votat profesor. janë vjedhur. Shikoj, unë jam profesor, u kam 30 vjet që votoj aty o zotëri. Votat janë vjedhur në universitete. Jo, me pa të janë dakord me drejtë. Sepse, shikoj, tash se ne banojmë këtu, pyesni ju në Kroaci, po marr Kroaci në vend rajonal, po marr gjitha universitetet e Evropës. Zgjidhet dekani, marrë mandatin dhe s'ka drejtë rizgjidhje më. Këtu jo, po bë edhe mandatin e dytë, pastaj po kaluan në një pozicion tjetër më të lartë, tan jetën me vulën dorë. Mirë, po këta ç'a bojnë? Këta morën kushrinin, motrën, vllazën, dajën, hallën. Sistemi Dhe nepotizmit. problemi jashtë, unë nuk jam kundër njeriu të kërkuj. Nuk jam kundër kërkujt, vëlla. Por ti në rast se fut djalin tim profesor, pse jam un profesor, mund të isha rektor nesër apo dekan apo shef departamenti, ti e ke marrë në qafë studentin, sa i nuk bëhet pedagog as për 100 vjet, se ka ardhur me partinë, e ka prur nepotizmi, pra jo më merit.